Dorëheqjet e shpesha në kadastrën e Vlorës për ministrin Sandër Lleshaj është duke u hetuar nëse në të lidhet një arsye kriminale apo jo. Ai tha se dorëheqjet nuk janë shoqëruar me denoncime dhe situata teorikisht është normale, por që ka nisur një hetim për këtë. E kam dëgjuar këtë histori disi të pazakont. Jam informuar që po merren masa nga organet përkatëse ligjzbatuese për të hetuar se çfarë është pas kësaj, se në pamjet e parë kemi situata teknikisht korrekte. Shkon dikush pastaj jep dorëheqjen. Çdo kush ka të drejtë të jap dorëheqjen, por për sa kohë dorëheqjet nuk janë shoqëruar me denoncime, për sa kohë policia apo prokuroria nuk janë kërkuar, nuk janë vënë në lëvizje. Teknikisht korrekt. Duket e çuditshme, por normale. Në fakt nuk është normale, dhe me sa di unë janë duke u bërë procedurat përkatëse për të shkuar në thellësi dhe për të gjetur se çfarë është pas kësaj. Besoj që ata që merren me këtë punë në detaje janë duke u marrë për të ulumtuar dhe për të kuptuar se cilat janë arsyet. Ka një arsye kriminale apo janë arsye banale? Tha Lleshaj.